Mirëdat ndëruar të lëshikues zonjat dhe zotrinë e takojmë sërish së bashku. Kemi pasi kemi ndarë çështjet kryesore të ditës dhe sot kemi qenë të fokusuar tek vizita e ministrit të punëve të jashtme të Greqisë në vendin tonë ku janë prekur një sër çështjesh. Këtu do të jemi të fokusuar edhe me të ftuarin e ditës. Me mua në studio është kreu i Aleancës Popullore zoti Artur Dojaka. Përshëndetje, mirë se erdhët zoti Dojaka. Përshëndetje, faleminderit juve. Do doja që të kishim një marrëveshje të fjalës. Fillimisht unë do doja të ndalesha tek vizita e kryesisë në vendin tonë, tek pikat kyçe, e më pas ndalem pak edhe tek partia juaj. E kemi ndjekur me detaje, besoj sikur se ne edhe ju gjithatë se çfarë është artikuluar gjatë ditës së sotme nga dy homologët. Megjithatë, le të themi se pikat kryesore janë ato pika ku kanë qenë pyetjet e gazetarëve. Ndoshta aty kanë guxuar të dy eksponentët që flasin drejt për së drejti. Zoti Bushati është pyetur për kufi detar dhe pra zoti Kocias, përsa i përket ligjit të luftës dhe çështjes së çame. Jo pa qëllim, po bëj këtë lloj ndarje sepse dua që ti trajtojmë dhe ti shohim së bashku. Do ta nis nga fundi sepse është shumë e rëndësishme dhe që ka të bëjë pikërisht me ligjin e luftës dhe me çështjen çame. Kocias ka deklaruar se ne nuk jemi pra në me ligj të luftës, megjithatë duhet të gjejmë mekanizmat për ta vërtetuar një gjë të tillë, ndërsa përsa i përket çështjes çame ka patur vetëm një deklaratë e cila pra ka të bëj pikërisht me faktet historike, por nuk është artikuluar asgjë. Pra ne mbështetemi në histori e ardhmja i përket të dyja popujve. Ju si e gjykoni këtë lloj panorami që bëra unë për datën se çfarë keni ndjekur më herët? Unë mendoj që vizita e ministrit të jashtëm zotit Kocias vjen në rrjedhën e vizitave frekuente të titullarëve të shtetit grek, e cila nisi me vizit në presidentit Papulias, para rreth një vit e gjysëm. Më pas u ndoq nga vizita e zotit Venizelos në titullin e zëvendës kryeministrit dhe ministrit jashtëm, dhe pason me vizit në zotit Kocias të sotme. Mendoj nga ajtë se o thanë deklaratën për shtyp, mendoj që ishte një deklaratë zhgënjuese, për këdo që ka pritur që nga ky takim bilateral të kishte një dritë përpara në tunelin e errët të marrëdhënieve mes dy vendeve tona. Dhe e thënë ndryshe në gjuhën diplomatike, mendoj që u tha qartë që ram dakord që s'do bijem dakord. Dhe këtë e them për arsye se çështjet për të cilat Shqipëria me Greqinë ka ende hapësira për t'i mbyllur në bazë të konventave ndërkombëtare, në bazë të respektimit të ligjeve ndërkombëtare, janë disa, janë te e të rëndësishme. Një nga ato është çështja e ligjit luftës dhe çështja çame. To nuk janë çështje që janë të lidhura drejt për s'drejti me njëra tjetrën, por janë çështje të cilat janë të ndërthurura në atë formë nga politika greke për hir të vërtetës e viteve të shkuara, por që po trashëgohet dhe në politikën e më vond të ditëve të sotme. Nëse ju doni të ndalemi tek ligji i luftës, për ta thënë saksisht çfarë është ligji i luftës është një ligj i cili përmban numrin protokollar 2636 të vitit 1940 dhe është ligj i miratuar në këtë vit dhe ratifikuar nga mbretja saj kohës i Greqisë. Dhe në këtë ligj lufte, Shqipëria quhet si vend agresor për Greqinë, për arsyen e vetme se Italia fashiste asaj kohe sulmon Greqinë nga territori shqiptar. Ndërkohë që vetë Shqipëria në vitin 39 ishte një territor i pushtuar. Dhe çfarë ndodh? Ne dimë shumë mirë kush janë marrëdhëniet Itali-Greqi, pra marrëdhëniet e Greqisë me Italinë pushtuese, le të themi, të atyre kohërave dhe me qeveritë më të tashme. Dhe ndërkohë Greqia mban një ligj lufte me ne që ne në atë kohë ishim të pushtuar një lloj si Greqia. Me gjithë të mund të ka përcyer, sepse deklarata e sotme është mjaft e qartë që ne do të gjejmë mekanizmat, sepse ne jemi vende të cilat aspirojmë për të njëjtat çështje, punojmë së bashku për sa i përket NATO, sigurisë, e cila ka të bëjë me mbar vendet e rajonit e Europën dhe globin. Kështu që do doja të ndalesha pak edhe tek çështja çame. A ka një lloj zhgënjimi për sa u tha sot nga Kocias? Unë do të thoja vetëm shkurtimisht për linjën e luftës, uroj që të jetë një gjë e kalueshme, për arsye se një gjë që të jetë e kalueshme dhe që është fare thjesht e
e mundur që të zarohet mes dy qeverie, dy qeverive, është që ligji luftës të quhet ligj i dal nga koha dhe të eliminohet. Pra jeni skeptik, megjithatë zgjocia sa që në vjesht sot i Bushati do të jetë në Athinë dhe ndoshta aty do të ketë marrëveshje të mëdha. A është një përgjigje diplomatike apo ndoshta do të presim shumë? Të da komentojmë një herë tjetër. Kur kemi pritur 75 vjet, presim dhe këto 3 muaj, e mira pret, kështu që s'është problem. Tek çështja Çame, ka një lloj zhgënjimi nga deklarata e sotme, apo ka kishim pritshmërit? Tek çështja Çame, për mua personalisht, po si dhe për partinë tonë që e ndjekim, kemi një nga çështjet kryesore bazë të çështjes kombëtare, nuk është se ka ndonjë zhgënjim, pra arsye se nuk kishim ndonjë pritshmëri nga kjo vizitë tanishme, por ne ka padur një rëndësi të veçantë çështja Çame brënda teritorit shqiptar të dilte nga suazat folklorike dhe për këtë kemi dhe një kontribut të jetë rëndësishëm se lansë popullore. Ndjehemi shumë mirë që çështja Çame tashmë është pjesë e programit të partive kryesore të koalicionit tonë qeverisës, siç është Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, por në të njëjtën kohë çështja Çame ka marrë një dimension te jetë të pëlqyeshëm për sa e përket zgjidhjes si po kërkohet në instanca kompetente ndërkombëtare, të cilët na kanë dhënë një mbështetje jo të vogël dhe në njohjen ndërkombëtare të kësaj çështje. Për arsye se në vitet kur kanë ndodhur masakrat ndaj shqiptarëve të Greqisë që jetonin në Çamri, to masakra kanë qenë të monitoruara dhe nga ndërkombëtarët, siç ka qenë misioni anglez, gjë për cilën ka dalë dhe një shkrim shumë voluminoz, direkt nga arshivat e Londrës, mbi të cilat është duke punuar nga një grup i caktuar historianësh dhe ekspertësh, për të nxjerrë në dritë atë çfarë ka ndodhur dhe për të bërë të mundur njohjen e genocidit ndaj shqiptarëve të Çamrisë. E theksoi njohjen e genocidit për arsye se nuk bëhet fjalë thjesht për krim pronash, por bëhet fjalë për genocid ndaj një mase të madhe të shqiptarëve të Çamrisë, bëhet fjalë për genocid ndaj civilëve të pambrojtur, ndaj burrave, grave, pleqve, gjë për cilën për ne është thelbësore që nderi tyre të vetë në vend dhe të jetë mundur për gjithë popullatën Çame që jeton në Shqipëri të shkojmë për të parë eshat e parëve të tyre dhe më pas pse jo dhe pronat pasurit e tyre. Por thelbësore është njoja genocidit dhe për këtë mund t'ju them që Parlamenti Shqiptar shumë herët në vitin 94, në fund të prillit 94, me një ligj 7833, miraton datën 27 qershor si ditë e genocidit mbi shqiptarët e Çamrisë. Pra, nuk mbetet shumë që Parlamenti Shqiptar të kërkojë që kjo të jetë e njohur dhe nga pala greke. Dhe mbas njohjes genocidit, gjithçka tjetër është thjesht derivat i asaj që ka ndodhur. Çështja e pronave. Çdo qytetar shqiptar i drejtohet gjykatave greke për çështjen e pronësisë, se këtë çështje nuk do të minojnë marrëdhëniet tona, kështu ka deklaruar Kocias. Unë kam thënë dhe herë tjetër, po të jetë puna për të drejtuar gjykatave, ne mendojmë që kjo çështje është për në gjykatë Hagës, pra se është krim kundër njerëzimit, por mendojmë që përpara se sa të hidhet një hap i tillë, e mira është që të ulemi, të negocojmë me njëri tjetrin, të arrijmë një marrëveshje në frymën e bashkëpunimit, në frymën e europianizimit, në frymën e asaj që ne si komb dhe si shtet kemi për qëllim për të arritur dhe jemi në rrugë të mbarë për të shkuar drejt bashkimit Europian, ku fëqinjët tanë Greqia janë bashkimin Europian, me gjithë problemet që kanë, por ne jemi për të negociuar. Ndërko, për sa i përket gjykatave, është një rrugë tërsisht të gabuar që asë nuk do të ndiqet nga askush nga ne, për arsye se nuk ka qenë një zhdukje e të drejtës personale, por ka qenë një goditje masive, një represion masiv i bazuar mbi etnicitetin e asaj popullsie. Pra, nuk është se janë marrë pronat ose janë masakruar njerëzit thjesht se donin të merrnin një pronë, por janë spikatur si shqiptar dhe si tillë ata janë larguar dhe dëbuar nga trojet e tyre.
Ju keni patur një kërkesë konkrete të paktën për këtë takim të radhës gjatë ditës së sotme, dikur keni vepruar me letra të hapura në ndoshta opinion publik deri diku në rrjetet sociale, me sa kam lexuar ka pritur që ndoshta të ketë edhe protesta, po jo protesta dëndshme, protesta thjesht për të ngritur shqetësimin dhe për treguar që shikoj se ne jemi në vëmendje dhe duam vëmendjen tonë, duam drejtat tona gjatë ditës së sotme, meqë është vizita, sepse mund të ketë vizita të tjera të cilat. Qartësisht shqiptarët me preardhje nga Çamria shpeshherë e kanë ngritur zërin e tyre. Tashmë për fat zëri i tyre nuk është më thjesht zëri i shoqatës nderuar Çamria, por është edhe një zë politik, një zë brenda parlamentit, një zë jashtë parlamentit, një zë i cili kërkon të drejtën në bazë të gjithë marrëveshjeve ndërkombëtare që shteti jon po dhe gjithë shtetet e tjera të Bashkimit Evropian kanë me njëra tjetrën. Dhe duke u parë në këtë këndvështrim, ne nuk është se kemi vetëm rrugën e protestës, por kemi dhe rrugën e bashkëpunimit, kemi dhe rrugën e negociatave. Në këto momente, si që thash dhe më parë, ka dhe mbështetje të qëndësishme nga ndërkombëtarët që kjo rrugë të shkojë në drejtimin e duhur nëpërmjet negociatave dhe si fillim ka historian nga të dyja palët, cilët dhe kanë kontaktuar në takime të rëndësishme për të shqyrtuar atë çfarë ka ndodhur. Ndërkohë që një takim si ky sotmi do ishte shumë i mirëpritur, nëse do të hidhte sado pak një hap përpara drejt asaj marrëveshje që ka më se 75 vite që pritet që të arrihet mes dy popujve. Pra, për Çamët dhe për palën tjetër, për shtetin grek, i cili është ai i asaj kohe që ka ushtruar terror dhe ka bërë largimin pa dëshirë në ndhun të kësaj popullsie. Është një tjetër moment i cili është mjaft i rëndësishëm dhe që ka të bëjë me paktin detar apo çështja e detit, nevoja për të përcaktuar ato zona të cilat janë zona ekskluzive ekonomike, po të marrim parasysh se në çfarë kushtesh është Greqia, sigurisht që nuk është do të presim që të lëshoj shumë peng këtë çështje. Zoti Bushati ka deklaruar se ne kemi diskutuar edhe për këtë çështje, sigurisht është folur dhe këtë herë me gjuhën diplomatike, duke shkuar ndoshta ka thënë ai drejt një zgjidhje, por zgjidhje e cila do të jetë e drejta ndërkombëtare me fryme europiane dhe jo në mënyrë precedente. Këtë lloj deklarate të ministrit Bushati ne mund ta lexojmë si një shpresë të humbur apo ndoshta asnjë lloj arritje gjatë ditës së sotme dhe ndoshta do të kërkohet përtej kufive jo ndërmjet të dyja vendeve një zgjidhje për këtë çështje mjaft e rëndësishme. Unë mendoj që deklarata sapo është bërë për të ditur diçka më tepër se si kanë shkuar bisedat kokë në kokë, të cilat kanë zgjatur jashtëmase te asaj të parashikuarës. Pritej që në orën 10:40 të dilej për një konferencë shtypi, ndërkohë që vonua më shumë se rreth një orë gjysmë. Dhe mendoj se negociata do të kenë të vështira ose bisedimet, le të themi, kanë qenë të vështira. Dhe patjetër ne si pal shqiptare kemi një vendim kushtetues të gjykatës kushtetuese për sa i përket marrëveshjes së detit, e cila e ka hedhur poshtë, dhe ajo është vula mbas të cilës ne si shtet duhet të qëndrojmë. Unë përshëndes patjetër drejtimin që zoti Bushati në mënyrë shumë diplomatike i dha çështjes që në rast se mes dy fqinjve, të cilët të dy janë në Europë dhe synojnë të kenë të njëjtin rrugë me njëri tjetrin, nuk gjendet gjua, atëherë do kërkohet patjetër e drejta ndërkombëtare, ajo europiane, dhe pse jo, ekspert të vendeve të tjera, të cilët janë, le të themi, gjyqtar për këtë çështje, por një gjë është e rëndësishme, ne shqiptarët në shekuj kemi mbrojtur çdo centimetër të tokës tonë, çdo centimetër detit tonë dhe kjo do të vazhdojë. Është mesazh i qartë i cili jepet pra nga qendrimi i zyrtar. Patjetër, patjetër. Mendoj që ne nuk ndryshojmë nga e drejta jonë dhe theksojmë nga e drejta jonë. Ajo ishte një marrëveshje e gabuar dhe nëpërmjet gjykatës kushtetuese është një marrëveshje e hedhur poshtë për çdo lloj diskutimi të mëtejshëm, patjetër që duhet hyn ekspert mes dy vendeve, të cilët i japin një rrugë të duhur të pranueshme për dy palët, por pa humbur as edhe një centimetër katror det nga ana jonë.
Vjen kjo vizit në një kohë kur Greqia ka mjaft probleme dhe ka një agjendë e cila të paktën ne jemi dëshmitar dhe e kemi parë që është një agjendë e cila ka zhvillime politike për shkak të asaj se çfarë ndodh në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, unë do doja që ta ndanim, është një vizit e cila vjen në mënyrë strategjike për shkak të zhvillimeve të brendshme të pra të Greqisë, apo ndoshta janë vizat zyrtare të cilat parashikohen dhe sillin një mesazh tek e fundit për të dyja palët, sepse tek e fundit nuk është se kanë çuar në një zgjidhje e cila mund të jetë zgjidhje e pritshme apo të kishte çështje konkrete. Faktikisht nuk është sekret për sepse u folte me gjuhën e ekonomisë, dhe këtu të doja që qartë, nuk është sekret për çështjet e energjisë apo burimet natyrore. Tër botën tashmë që Greqia është në fokus të lajmeve, për arsye të kohrave turbulente që po kalon, për arsye të atij kolapsi financiar që në Greqi ekziston, mendoj se kjo vizitë është një vizitë e planifikuar dhe më parë me sa di unë pritet të vinte edhe kryeministri Tsipras, i cili është larguar kësaj vizite prej kohësh. Në të njëjtën kohë, vizita e zotit Kocia si një vizite paralajmëruar dhe prandaj mendoj që në mënyrë korrekte u ruajt data e vizitës, ishte planifikuar. Por them se në Greqi sot patjetër që janë përtej çdo lloj planifikimi për marrëveshje fqinjësore, besoj që kryesisht ata kanë probleme të tjera specifikisht në këtë javë. Dhe kuptohet është në të mirën e gjithë ne, në radhë parë në mirën e Greqisë, po dhe në mirën tonë, pra se ata jetojnë më shumë se 600.000 bashkombësit tanë dhe më tepër. Por dhe pse jo, për shtetin fqinj grek që sa më shpejt ata dalin nga kjo situatë ku ata ndodhen dhe të kenë kokën më të lirë, më të hapur, mendime më të qeta për sa i përket bashkëpunimit fqinjësisë së mirë. Zdoja Kane, do të ndalejmë pak edhe tek partia juaj, do të ndalejmë pak edhe tek një parti tjetër, çamë sikurse është PDU-ja. Marrëveshja që ju keni, një marrëveshje që do ta bëjmë publike dhe që ju pak më herët keni deklaruar se është një marrëveshje e cila nuk është bërë pra të paktë publike, edhe pse dihet dhe është folur mediatikisht për këtë, por me detaj. Jemi kthyer sërish në studio në këtë pjesë të dytë së bashku me bisedën me zotin Artur Dojaka, kreun Aleancës Popullore. Zot Dojaka, ne u ndalëm jo pa qëllim të rastë çfarë ka ndodhur gjatë ditës sot me bazat marrëveshjes fjalës për të qenë fokusuar në këto minuta të tjera që kemi në dispozicion pak edhe tek forca politike që ju drejtoni. Kam në dorë një marrëveshje të cilën ju e keni pikërisht me Partinë Socialiste, pra partia juaj me Partinë Socialiste. Një marrëveshje e bërë për zgjedhjet e 2013-s, pra për zgjedhjet e përgjithshme të 23 qershorit 2013-s, e përbërë nga 5 pika, ku një ndër to, pika e fundit, unë do të ndalem tek pikat e tjera, ka të bëjë me bashkëpunimin në harkun kohor 8 vjeçar të qeverisjes. Kjo marrëveshje që unë kam dorë, sa është respektuar? E bëj këtë për jo vetëm për ata që ju ndjekin dhe ju votojnë, por gjithashtu edhe për mbar opinionin publik për të kuptuar më së miri se çfarë ndodh në politikën shqiptare. Marrëveshja që ju sapo keni në dorë, faktikisht për herë të parë bëhet publike, është ekskluzive në emisionin tuaj. Nuk është një marrëveshje sekret, është një marrëveshje e vitit 2013 mes me në cilësinë kryetarit të Partisë Aleancë Popullore dhe zotit Edi Rama si kryetari i Partisë Socialiste. Për të theksuar është në atë kohë ishte kohë ku Partia Socialiste ishte në opozit dhe mbas disa bisedime që patëm, për sa e përket duke patë dhe çështje bazë, çështjen çame, vendosëm që të bënim këtë marrëveshje. Nëse deri më sot është bërë e ditës në Shqipëri që partitë ulen dhe bëjnë marrëveshje për drejtori, për poste, ministra, zëvendësministra poste, ju siç e shikoni, është një marrëveshje për herë të parë në historinë e shtetit shqiptar që bëhet mes dy partish, vetëm në bazë të një principi, në bazë të mbështetjes së një kauze. Dhe kjo ka qenë me 5 pika, të gjitha janë për çështjen çame, jo atje nuk do të lexoni asë një pikë për sa i përket drejtorive, punësimit apo nuk e di se çfarë. Pra është një marrëveshje parimore e cila fokusohet tek raportimi që duhet bërë në parlament pra për çështjen çame. Po, të mos lejohet që kjo çështje të shpërdorohet dhe ndoshta edhe me ksenofobinë e gjuhës së urrejtjes, sepse është e papranueshme. Dhe pika e parë të kemi kontribut për të mos lejuar që çështja çame pra të shpërdorohet. Thuaj se të gjitha janë çështje të cilat lidhen me një qëllim që ndoshta kanë të bëjnë me partinë tuaj? To kanë të bëjnë me partinë tonë, pra arsye se një pjesë e fundamentit të partisë tonë është çështja kombëtare, e cila pasqyrohet me çështjen çame, ndërkohë që ne jemi një parti që
është e përfshirë nga të gjitha masat popullore, të gjithë krahinave të Shqipërisë, por si çështje kombëtare kemi zgjedhur çështjen çame. Ndërkohë që veçanti është që në këtë marrëveshje është respektuar të doja nga një marrëveshje e tillë. Le të themi që marrëveshja është lënë në heshtje, nuk është respektuar në shumicën e saj. Le të themi që raportimi frekuent për sa i përket çfarë është bërë me çështjen çame nuk ka ndodhur në këto 2 vite qeverisje, ndërkohë do ishte një frekuent një raportim çdo 6 muaj dhe këto kanë qenë dhe disa nga arsyet edhe të divergjencave që gjatë saj kohë kanë lindur mes 2 partive tona. Ne kemi reflektuar me qëndrimin ton dhe do vazhdojmë të kemi këtë qëndrim, kuptohet duke qenë pjesë e Aleancës Shqipërisë Evropiane, pra arsyet se kemi nënshkruar një marrëveshje. Kemi qenë pjesë e saj opozite të vitit 2013, erdhëm në pushtet si parti e 6 e koalicionit dhe vazhdojmë të jemi pjesë e koalicionit qeverisës, por duam që të respektohet patjetër çdo pikë e marrëveshjes tonë dhe më pas për sa i përket qeverisjes, vendeve të punës, një kocke këtu apo atje, ne jemi partner të gabuar për të folur. Besoj që gjithçka është në bazë të meritës, në bazë të demokracisë qeverisjes. Si do ta mbani partinë këto kushte, nëse nuk janë të kënaqur ata që u votojnë dhe ndoshta nuk gjejnë dot tek e fundit qoftë edhe një vend pune? Pyetja juaj është shumë e drejtë për drejtë dhe besoj që meriton një përgjigje të drejtë për drejtë, e cila është që ne nuk jemi një parti interesa gjinç ose një parti e interesave të çastit, ne jemi të gjithë njerëz që kemi një moral. Një moral të lindur dhe të trashëguar dhe mendoj që ne ato vlera do të vazhdojmë t'i pasqyrojmë. Pra nuk ju cënon kjo. Nuk na cënon absolutisht dhe nuk kemi hyrë për asnjë interes tonin privat, përveç se po investojmë gjën më të shtrejtë tonë që kemi, e cila është koha, dhe nuk po bëjmë gjë tjetër përveç se po bëjmë atë që dhe të parë tan, po dhe shumë bashkëdhëtar tan kanë bërë ndër vite, ndër shekuj, për kombin, për të drejtën e gjithëve ne dhe ndjehemi goxha komod dhe në të njëjtën kohë është një marrëveshje fjale mes gjithëve që janë kontributor në partinë tonë por dhe më gjërë që kjo çështje do vazhdojë dhe do vazhdojë derisa të drejtat e asaj që ne kërkojmë të vinë në pikën e tyre maksimale. Dhe së fundmi unë doja të ndalesha pak tek diferenca që ka mes PDU-s dhe partisë tuaj Aleancës Popullore. As do të ishte mirë që edhe çamët ishin të gjithë bashkë, ku ndahen? Patjetër që ndoshta në pamje të parë duket që ka një ndasi të thellë, por unë do thoja që unë vetë jam një nga themelusit e PDI-s, më vonë të PDU-s, dhe dasit tona nuk janë për çështjen çame. Çështja çame është realisht ajo që na bashkon të tërve ne, por ne kemi patur kritika tona, cilat i kemi patur dhe të adresuara publikisht, nuk kemi patur asgjë personale me askënd dhe nuk kemi, por ne do të jemi dhe do të vazhdojmë të jemi kundër kujdo i cili shfrytëzon çështjen çame për interesat e tia vetjake. Të tilla raste ka patur, kam përshtypjen që do vazhdojnë të ketë me këtë gjasë si po shkojnë gjërat, por kjo nuk do të na pengojë ne që të vazhdojmë rrugën tonë për t'i denoncuar të gjitha ato akte të cilat janë në dëm të çështjeve dhe jo vetëm çështje çame, po dhe në dëm të çdo çështje të përditshme që ne kemi si shqiptar në vendin tonë që jetojmë. Dhe pse u keni një marrëveshje aq më afër partia e Idrizit me Partinë Socialiste që është partia më e madhe se partia juaj? Unë mendoj që ne kemi një marrëveshje dhe jemi pjesë themeluese e Aleancës për Shqipërinë Evropiane. Kjo është faktike. Kemi marrë pjesë në këtë marrëveshje në dakordësi me Partinë Socialiste dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, cilat janë dy partitë që drejtojnë në koalicionin Aleanca për Shqipërinë Evropiane. Nuk shoh asnjë arsye pse t'i vendosim kushte dikujt kushdo qofta i brenda partisë kë do të marri dhe kë do të heqi nga qeverisja, si ashtu nuk pranojmë asnjë lloj kushti nga kurkush që ne për një arsye apo për një arsye tjetër matematikore votash të dalim jashtë principeve tona dhe të bëjmë thjesht pjesë e karvanit të përfituesve të radhës. Kjo për ne nuk do ndodh asnjëherë,
por pa tjetër që ne jemi për një bashkëpunim me të gjitha partit e kujdo lloj spektri qoftë, në qoftë si u përmendi podiuja janë njerëzit tan, njerëz cilët ata kanë kontribuar për çështjen çame, është një parti e nderuar dhe pse jo, drejt rrugës gjatë që kemi për të ndjekur, do shikojmë dhe rrisit ndryshme. E qartë, në vetët për të parë, të që do të jemi sërish në këtë studio për të kuptuar edhe zhvillime që do të ketë, përsa i përket Aleancës Popullore, kështu që mos mbetet gjë tjetër, vetëm sot ju falenderoj që ishit me mua në studio të Dyaka. Faleminderit dhe juve.